Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë që gatuhet shumë shpejt, por është me plot shije. Spaghetti me fruta deti. Unë kam zgjedhur kalamar dhe karkaleca, ju mund të zgjedhni çfarë të doni nga frutat e detit. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam zgjedhur 400 gram karkalecë, 200 gram kalamare, 500 gram spaghetti ose një pako, 350 gram domate ose 3 kokra, si doni, 3 thelbi hudre, 1 tuf majdanoz, 1 gotë verë të bardhë, krip edhe vaj ulliri si gjithmonë. Vazhdojmë nga puna. Në fillim, vendosim ujë në zjarr. Unë kam zgjedhur 2 litra ujë për këtë të nxjerrë që kam dhe për sasinë e makaronave. Ju mund të hedhni edhe më pak edhe më tepër, nuk prish punë, por jo rekomandoj që të hedhni pak ujë tepër në mënyrë që makaronat të zihet mirë dhe mos të ngjiten. Pra, kjo është ideja që kam hedhur kaq shumë ujë që ju duket shumë se sasi. Do ta lëm ujë të valojë dhe në momentin që do të valojë, do të vendosim makaronat. Tani do të bëjmë salcën. Karkalecën i kemi larë dhe i kemi pastruar dhe i kemi rujt me gjithë koka sepse kokat kanë shije. Kalamarin i kemi qarë në mes, ja kena heq pjesën e brendshme pra dhe kemi pastruar mirë. Tani do të bëjmë prerjen sipas dëshirës, pra. Nuk do t'i bëjmë as shumë të holla, as shumë të mëdha, sepse kur të skuqen dhe të bëhen gati, këto mlidhen prapë dhe zvoglohen. Prerja këtyre pra bëhet sipas dëshirës. Mund ta pres kështu, mund ta pritni edhe për së gjati, si të keni dëshirë. Nuk ka shumë rëndësi pra. Ndahet kjo në mes dhe pret në këtë mënyrë. Edhe këmbët ose lulën, si që thonë ndryshe, ja zvoglojmë pak, për mos të janë shumë të gjata. Tani kemi vendosur tiganin që do ta bëjmë salcën. Hedhim 3 lugë vaj, sepse një lugë do ta hedhim tek makaronat gjatë zierjes, në mënyrë që mos të ngjisin. Pra hedhim 3 lugë vaj. Kemi hedhur 3 sepse janë të njohur dhe nuk e kanë fuqinë e aromës shumë të madhe. Nëse janë të thotë, mund të hedhim edhe 1 ose 2 sipas dëshirës. Dhe në fund nuk i prem fare në mënyrë që pasi ta kenë shuar aromën do t'i heqim pra thelbit e hudrës, nuk do t'i lëm në gatim. Në momentin që shikojmë se uji po valon, hedhim edhe kripën, 1 lugë rrafsh pra. Jo shumë lugë të madhe, kjo lugë mesatare, gatime. Dhe 1 lugë vaj pra, se tham 1 lugë do ta hedhim këtë dhe 3 lugë i kemi hedhur tek salca. Në mënyrë, vajin ja hedhim në mënyrë që mos të ngjesin makaronat, pra të rinë makaronat e shkuqura. Tani do t'i vendosim makaronat. Do t'i vendosim në mënyrë që të tillë. Do t'i hapim rreth tenxherës. Dhe avash to do zbuten dhe do të binë vetë në tenxherë, pra do t'i shtypim avash. Tani në momentin që janë zhyt në ujë, mund t'i përzini në mënyrë që mos ngjiten, pra që të hapen mirë, e tham shumë herë këtë proces. Pra do t'i lëm jo tamam të zjera mirë. Në momentin që morin varë, 6 minuta. Pra, për 6 minuta janë gati. E vendosim edhe kapakun, nuk e mbyllim mirë në mënyrë që mos na tërhet uji, ta shikojmë dhe i lëm të ziejë. Tani do ta ulim temperaturën dhe do t'i hedhim frutat e detit dhe do t'i vazhdojmë të skuqen avash. Kjo është shumë rëndësishme sepse duhet që të marrin aromën dhe shijen e mirë, duhet që salca të bëhet avash. Kjo është shumë rëndësishme, pra në zjat të ngadalë. Tani vazhdojmë edhe hedhim frutat e detit. Hedhim kalamaren dhe thamë do t'i përzim avash në mënyrë që t'ja ruajmë formën.
edhe në zjarr shumë të ngadaltë. Tani hedhim edhe kakarisin. Dhe përzierja kam të bëj avash në mënyrë që gjithmonë ta ruaj formën e frutave të detit mos të prishet, pra shumë e rëndësishme. Sepse gjatë servirjes ne duam që ta shohim kakarisin në këtë formë që kemi tani. Pra do t'i lëm të bën avash. Frutat e detit po bëhen për bukuri. Kakarici ka marrë ngjyrën karakteristike, pra ngjyrën e kuqe, edhe në zjarr të ngadalt po i lëm që të bëhen perfekt. Tani përgatitim domaten, sepse edhe pak kohë dhe kakarici është bërë gati, pra do ta shuajmë me verë dhe më mbrapa do të hedhim domaten e freskët. Spageti u zi fiks. Do ta heqim këtë takulluj. Kemi kullu spagetin dhe i kemi lënë këtu. Dhe kam rujt një garushde lëng makaronash në mënyrë që nëse salca nuk ka lëngun e duhur, do t'ja shtojmë sepse ne spagetin e dum pak të lëngshëm, nuk e dum të thatë. Pra një gjujmë shijen e salcës, pra. Kjo është ideja që unë e kam rujtur këtë dhe po jo mëse edhe ju ke gjë. Domaten e kemi zgjedhur të pjekur mirë. Edhe ju do ta zgjedhni domaten e pjekur mirë, pra sepse bëhet salca shumë e mirë dhe e shpejt. Kurse nëse domatja nuk është e pjekur mirë, nuk e ka shijen e mirë, pra nuk del salca e mirë. Kjo është sekreti i domates të pjekur shumë. Siç e shikoni, e kanë shjerur lëngun dhe nuk do t'i lëmë që të ngjiten tek tigani. Në këtë moment do të bëjmë shurjen në vendin e bardhë. Gjithmonë frutat e detit e duan shurjen me vendin e bardhë sepse jap shije. Dhe i lëmë kështu në verën e bardhë në mënyrë që ta marrin shijen perfekte. Ja pra, dhe vera ka avulluar komplet. Tani do të bëjmë hedhjen e domates. I trazojmë avash, kemi thënë për t'ja ruajtur formën kallamarës dhe kakalicit, duhet që të trazojmë avash. Tani në këtë moment, se shikoni se domatja ka marrë formën e salcës, tani do të hedhim makaronat. Do vazhdojmë i trazojmë. Tani trazojmë avash në mënyrë që dhe makaronat të marrin aromën dhe shijen e frutave të detit dhe do t'i lëmë edhe për disa minuta tjera që të zjen, pra se tani kemi lënë pak al dente. Nuk kemi bërë fiks makaronat. Dhe i shikoni si janë pa lëng. Për këtë gjë ju thash se do ta ruajmë lëngun e makaronave. Sepse kam e duam pak në lëng. Në këtë moment do ta hedhim lëngun e makaronave që ju thash do ta ruajmë. Tani do të bëjmë edhe hedhjen e pak majdanozit, do ta ngrijmë majdanozin. Dhe një sasi do ta lëmë që ta servirim tek pjata, sepse ruan edhe ngjyrën, edhe aromën. Dhe një pjesë tjetër do ta hedhim tek spageti tani, në mënyrë që të marrin shijen më tepër. E ngrijmë majdanozin, një sasi tham do ta hedhim tek spageti. Dhe një pjesë tjetër do ta ruajmë për të hedhur nga sipër. Ja pra të dashur miq, edhe spageti me frutat e detit është gati. Unë nuk i hodha kryp siç më pat, sepse unë i hodha lëngun e makaronave. Nëse nuk e hedhni lëngun e makaronave, do t'i provoni dhe do t'i ashtoni sipas dëshirës. Pra tani janë gati për servirje. Do ta lëm për disa minuta në mënyrë që të mpikset, sepse makarona mpikset pak vetë. E vendosim tek pjata edhe e majmë për 1 minutë kështu në këtë pozicion. Në mënyrë që ta ruajmë formën, pra.
Nuk do të mërzitemi për disa sekonda, sepse edhe servioja ka rëndësinë e vetë. Në qoftë se një ushqim është për syri i bukur, edhe për shije do të jetë perfekt. Ja pra, vendosja e frutave në pjatë bëhet sipas dëshirës, pra mund t'i vendosim sipër makaronave, mund t'i vendosim në anësore, si që i duam ne për syrin tonë. Pra të dashur miqtë e mi, kjo ishte receta që përgatita sot për ju. Duke ju falendruar shumë për ndjekjen që më bët, mos harroni të bëni subscribe të kanalin im, të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Ju përshëndes shumë dhe kalofshi një ditë sa më të bukur. Mirupafshim. Shihemi së shpejti në video në radhës.